Deci mi-i aște ce nel mult e tot nea e cu timplon tu ke nu zoti i ce nea aște crimes de tu ke e tuar si pas vunetit dhe ti se sa i nga ka kriuar me qëllim që ne të jeton si pas vunetit dhe ti. Me isa të, të dysh të vërtetës, dhe të jeto si pas të vërtetës, janë dy i gjëra të dyshme. Pa tjetër, është natyrshme që ne duhet të jetojmë për Perëndin, që është pronar jetës sonë. Sikur çdo gjë në këtë vend, duhet të përdoren si pas qëllimit të personin që ka mbarur. Me gjitha të, kur të shkoj jetën e njerëzve, duke se ata nuk e pranojnë faktin se janë qenje krijuar. Ai u gjertari Kataku, profesorë, një besimtarë, edhe ka do gjurë, qëfarë nemi ata kanë, qëfar parim ata kanë, qëfar parim, qëndrim, jetësori. Pastori Dave Comfort, ka shkute fakulteti i njohë, edhe ka takuar profesorat, edhe ndjërësit që studionin, shkenqë. Edhe ka për kështu një intervjista. Edhe profesori, mendon në një loj peshqë. Nëse u mbyten njeriu dhe qenjive, do të shpëton të qenjive. Qëfar marozi? Kjo është gjendja e botës, gjendja njerëzit. Pra, pse erdhi Jezusi në këtë tokë? A ka ardhur vërtet me na regullu marrëdhënien tonë me Perëndin edhe të jetojmë si pas vullnetit të tij apo jo? Prandaj, edhe në themi që jemi besimtar, edhe pse ne mund të themi unë besoj në Krishtin, nëse nuk jetojmë si pas vullnetit Zotit, ne nuk mund të themi kemi qëndrimin e saktë para Zotit. A jemi krijesa e Zotit apo jo? Atë atë të jetojmë për Perëndin që na krijoi apo jo? Sigurisht, Zoti na ka krijuar dhe na ka bekuar. Por shumë njerëz kanë keq kuptim për bekimin e Zotit. Zoti na bekoi, prandaj unë mund të jetoj sipas mendimit tim. Ose si të duhet. Po Biblia nuk thonë, bekimi i Zotit nuk po të thotë ne mund të jetoj, ne mund të jetoj si të duam. Zoti na krijoi sipas shembullit të tij. E ne themi kjo është bekimi i madh. Ai më dakord apo jo? Ai na bëri ndryshe nga kafshët. Na bëri sipas shembullit të tij. Me qëllim të kemi
셔철이 내 베란디. 그럼 비블란 나플렛 것이고 여기는 아유시에 나빠요. 운도텔레 제 파스타이 베란디아사 따번 예를 심바셔멀트 써손 내또 인자스메네 내 우시 우시트로 또 우시트로 준비네 디 은비 패스치데 데디 은비 로지데 체리 은비 캡시데 은비 디르토코 은비 레스차노로 체스바리데 은비 데 그것도 베란디아 크리오의 예를 심바셔멀트 써베 심바셔멀트 써 베란디스 아이 크리오의 마슈클린의 페임으로 데 베란디아 이베코디 베란디아 우사 뛰레 또 예니터 프리션데 심벌 Shimozoni, Mbushni token, Nostroeni, Sundoeni, Sundoni, Mbi, Feshi, Deti, Mbi, Zot, Cheli, Mbi, Chito, Cheni, Mbi, Mbi, O. Pasi Zoti Krioi, Neri, O Simba Shumber, Sati, Ai, Peko. Mă pas Ida, Nye Urd. Nye Urd. Kyoto, Tosto, Zodi numnaka leyuto yeton citadu. Zodi numnaka kriwa to yeton citadu. Sapse zodi nata? Urd. Charud. Da yeni te frishan de shumazoni Mbushni, token, nostroeni, esundoni, mbi peshi, te dedi, mbi zote ceri, mbi cito, cenie, ce lovici, mbi to. Zoti, naka kriuar, simba se shumbartu sati, dena peko. Por pura i zotit, nuk është kaq. Nuk është kaq. Zoti naka beku, Çelimişt. Çelimişt. Ekini zoti işte çenet muntu. Undiçni. Urdoni metetti. Edetti boim të njohur. Umbal botos lavdinetti. Prandaj te Isaia kapitulli 43 vargu 21 është shkruar kështu, lexoj me një zëri. Populli që kanë formuar për vetë do të shfarë nga lëvimet e mia. Lëvimet e kujt? Zotit. Ju ka bekuar. A besoni jeni të bekuar apo? Amen. Ju ke një shpi, ju ke një familje, fëmi, nonë, punë, kombi, liri, punë. Pse? Pse nga ka bekuar kështë? E të ndëshjojnë ato bekime? O, ne të të shumë. Por Biblia nuk nga thot kaq. Qysh është shkruar? Populli që kam formuar për vetë, do të shpar. Lëvdi me të mija. Mos ke që këtu. Zotin nuk nga ka kryuar që të shparin lëvdi me tanë. Shqeja e gëgjistencës së njeriut është të gëzojmë hirin e përëndis dhe të përhapim lavdhin e ti. Në zana pjera kapitullit ju në këtje është shkruar një ngjarje të veçan ku përëndia e kohë Abrahamin. Le të legjëm së bashku. Lejëm bashkë, unë prej te të tërgoni të konfirmam, të të bekojte të tërgoni të marë, emën të në ti, të të jeshën një bekimin të unë, do të bekojnë të gjithë ata që do të bekojnë, dhe do të në bekojnë, ata që do të në bekojnë, dhe ti, do të jenë të bekuar atër familje të të vojës.
te încurajată Medisoni, cătă și ea. Edepsul ăștia șcruar, ăștia pe Kim, o să fie la păr Abraham, tu e din Medisoni, păr vede, vede. Căștiu zotii pe coi Abraham. Păr ai pe Kim, nu ește ne durat, vetem păr Abraham. Aș cășta acum. Nu chiște pe Kim, vetăm păr Abraham. Pe Kim izolti păr Abraham, tot avânti ată ne căna ne părmetă cilei, pe Kim e te zoti, tot păr cile și te tăgir. Popui te votos. Cărinii pe Kim, nu ește vetăm păr ne individ, Abraham. Por ishte që ai duhet të tregon të Zoti i cili je bekim të të gjithë njerës. Ky është një mesaj i rëndësishëm biblik që nuk dinë shumë njerës. Që nuk dinë shumë pesimtar. Shumë besimtar këto di, janë shumë të friksuar pas kërkimit të bekimeve. Por ata kanë një qëndrim kretësisht të kundër me Biblën. Perëndia na bekon që të zbulojnë të rësisht të latin e ti. Perëndia na bekon që të zbulojnë të rësisht të latin e ti. Po të sot, Zoti na bekon dhe merë latin. Është natyrshme. Sepse ai është Zoti që na ka krijuar. Prandaj është rëndësishme të dim kush është krijuesi. Është rëndësishme që të dim çfarë jam unë. Prandaj libri i parë në Bibël është Zanatia. Edhe fjala e parë është Perëndia krijon qiell dhe tokë. Që ne të jetojmë, duke njohur krijuesin, edhe sipas çelimit të krijuesit. Edhe të adurojmë, lartësojmë atë, duke jetuar sipas vullnetit të tij. Nga njerë takoj njerët i që adhrojnë, ladhrojnë prodhimet e koreanë, prodhimet e koresë. Televizorin, frigoriferin, makinën. Pse adhrojnë kështu? Sepse ato funksionojnë mirë në shpinë e tyre. Funksionojnë mirë, bro. Nëse nuk funksionojnë, ose prishe shpejt, do të thoni keq, fjerë të keq. Qfarë prodhimi, qfarë kompanija do bët. Kur unë kam shkuar në Shqipëri në vitin 95, shumë njerëzi, shumë shqiptarë adhuronin televizorin e Koresë, Samsung, ka pasur si të atë prodhimi Gjermanis, Japonis, por adhuroni shumë televizorin e Samsung. Pse? Sepse ata thonë nuk prishe produktet funksionohen mirë edhe njerëzit kishin adhuruar kompani, produes.
당시에 애니에이터지 않아요. 맨 빙글의 그림. 바바르시시대 세 구예돈임. 너세 예돈 씹어서 분해된 소디. 니어지 도들 날도 소임 하라니. 바티에들. 바티에들. 니어지 도들 나드로 온 파론디 브란다이 브란다이 조디 나베콘 벌 라브디네디 요벌 라브딘톤 벌 라브디네디 베키미 조디 아시테 벌들 라이터 수월 라브디 에덴이를 도왔다 이 코라는 너세 콘시데로니 아토철케니 양 백힘에 대해서 어디 퇴득케니 눈에 주심에 아두루 라두루 펴는데 빨매 쌓기고 너 엑소디 어시다 시크루알체 히스토리아에 예, 소 히스토리아에 뿐은 소디 벌떠 은지에 이스라엘리트인가 에집디 헤런디아 인종으로 이스라엘리트인가 에집디 아따 울 리루완 은가 에집디 메니피알 런톤 카피투 리베랄리즘이나 리자베 그스투 베쿠완 이스라엘리트 메지사든 저림이 이 커티베킴이 누키시대 베톤체 이스라엘리터스도 시온인 리린 시체디니 밀 조디 누크 돌고이 이스라엘리터 메니헬 너 토콘에 가난 아우시코시도 안보여 조디 파시 은조리 아따 누 이카추 메니헬 너 토콘에 보시오 후이 돌고이 브라 돌고이 데디 데디 구 누카루가 ку нука руго далје, сепсе, пас израелитеве, личнин, уштарни, фараони. А уште интересанте ако је. Уштрија фараони исте дукенди ичу. О, израелите тишин, те дети. Јо те ме обешк, осе, типу тијете, прто шкотува. Te deti pus caruc. Dar puse i cio izraelită zodi nă câtă situată. Legea în exodi capitolul 4 de oare fată legea în vargă. De undo tău multă soli zemări în rompere în desă. De ai do te îndemă ta. Por undo tău tău soli la dină la paraunii de îngă. Dit uștire tine. E titași do tău mă soli. Ce uneam zodi de a ta aștru. Δε ούντοτα ούλτα σόι ζέμρονε φαραώνι. Δε αι το τι ενδιέκ ατά. Πορ ούντοτα σιγρόι λαβδί. Εγκά φαραώνι. Δε εγκά τζις ουστηριά ετί δε έτσι τάσι. Πούς έτσι τάσι. Τότε μου σόι τσε ούνια ζώτη δε ατά αστουβεκτού. Ne mutu cu toi, ce zodi ca pasul, ce fai, ce limbi. Apoi, ce limbi ca pasul. Nu de vreo de tine, ca pasul, ce limbi.
zoti pa chalim nu pe pro. Pra chalim iti, ashti ce paltu lartasuar, paltu lamdaruar, palta parumbushur kata chalim, ai pe pro. Pra Părtu la drua a ișpătoi israelită la Egipti. Deci, zași tu, i qoj në detin e kuq, për të ndarë detin dhe për t'i abër israelitët të kalonin në për detin që u bë tokaj thad. Pastaj pashkoj për sëri detin dhe mbyti ushtarët e faraonit që ndoqën israelitët. Për shkak të kësaj ngjarje, shumë njerëz kuptuan se Perëndia është Zoti i vërtet. Dhe se është ai që shpëtoi popullin e tij. Pra Perëndia dëshiron që ne të shfaqim natyrën e tij. Sepse edhe ne jemi të shpëtuar. Edhe ne jemi të shpëtuar për të ladruar Perëndin. Kjo është mesazh i kryesor i Biblës. Pse u shpëtuam? Teksa lexojmë Biblën në mënyrë të përsëritur. Mund të kuptojmë se Perëndia është ai që zbulon emrin e tij dhe i zbulon botës lavdin e tij. Le të kthehemi tekstit sotëm, te teksti sotëm. Eksodi, Ezekieli kapitulli 36 flet për atë që vetë Perëndia bën mes Izraelitëve. Para së gjithash, Zoti vë në dyke mëkatet që ata kanë kryer kundër Zotit, dhe pastaj shpjegon pse ai vepron mes tyre. Ezekiel kapitulli 36, vargu 22-23, edhe një letër legjë, unë do të legjë, prandaj i thua shpisë të trajnë, kështu thot Zotit, Zotit, unë veproj kështu jo për qka kun tuaj o shpijë o Izraeli, por për hirë të emrit të të shenjtë që ju ke, je keni përdosën midis kombeve, ku keni shkuar, unë do të shenjtore emrin tim të marë të përdosën midis kombeve që ju e keni përdosën në mes të tyre, kombe të të pranoj që unë jam Zotit, thot Zotit, Zotit, kur të shenjtore të ju parasyve të tyre. Arsyeja, pse Perëndia vepron, nuk është vetëm për t'i zbuluar hirë, mësirë dhe drejtësi popullit të tij, por për t'u bërë të njohur kombeve emrin e shenjtë të tij. Emrin e shenjtë të tij. Kjo është plani i Zotit dhe çmimi i tij në jetën tonë. Prandaj, është natyrshme që edhe ne të jetojmë sipas këtij çmimi. Ky çmim i Perëndis është i dukshëm në të gjithë Biblën. Për këtë punë, Jezusi i thiri kishte kujt e tij dhe u tha atyre të shkonin në skajt e botës me ungjirin e Zotit. Jo me shpata, jo me armë, me ungjirin. Nëse shkoni Biblën, mund të shihni se Pali bëri të njëjtën gjë dhe Pietri, Jakobi dhe Gjoni predikuan të njëjtën mesazh. Prandaj në librin e fundit të Biblës, që është Zbulesa, theksohet se lartësimi i emrit të Zotit është çmimi i vetëm i Zotit për njerëzin.
de trece în pașcă, supleză, capitolul și tabarul în die, deci ori, pașcă trecea pe pașă, ne-a turnul să mă adă tăcivă, astfel nu cum întâi numărul în tăcărăi tăcivă, cum e fizi, ne povive, de zi cu jume cătaci în droni, ne cam pălpara frodi, ne pălpara cengi, tă veșul me roba, tă barda, de tă palma, tă duar, de tăle, de sărisi din mezotă ma, tu că tă șpătimi ăște diferent somn, tă ăște urlul, bifron, ici cengi. Chiunga momente pur filoi, istoriae universi, chiunii izodi, iste vetam nia, vetam nia. De pe coi popoline shen, ce ta jis vukombe ta shoin, shpatimine ti de ta labdroin. Atersi duete jetonie. Nëse është plan i Zotit, qëllimi i Zotit është të lartësoj emrin. Nëse kjo është qëllimi i Zotit, sigurisht ne duhet të jetojmë për qëllimin e Zotit. E gjitha të, ka një arsye, pse ne nuk mund të jetojmë për këtë qëllim, edhe pse edhim këtë qëllim të Perëndisë. Arsyeja është sepse ne mendojmë për hirin e Perëndisë dhe labdin e ti si të ndarë. Shumë besimtarë përqejnë të marrin hirin dhe të gëzojnë hirin, mirëpo harrojnë qëllimin e hirit të Zotit. Kjo është krishterimi egoist. Njerëzit përqejnë të dëgjojnë një thënie, Zoti të të shumë. Të të shumë. Njerëzit të kërkojnë me dëgjojnë këtë lojë fjarë, pra ta pastorët edhe flasin këtë fjarë. Me përqyjnë, me përgëzu njerëzit. Është e vërte, Zotë i vinë është ajë që na do shumë. Zotë i vinë është ajë që na do shumë. Ja është të mashë. Irpë, objekti dashurisë së Zotë i nuk është vetëm një individ. Kështu pa e ditur, qëmë besimtarë janë të zhytur në besimin e përqëndruar të vetëvetim. Pra në ata mentor predikimi të jetë përshtate me mendimin tim, adyrimi të jetë përshtate me ndjenjën tim, programi kishës, duhet të përshtatet me përqimin e familjesime. Kjo është besimi i përqëndruar të vetë vetiu, ose besimi egoist. Nuk është qëndrimi biblik. Unë vetë kam pësuar. Kur unë kisha fillu kishë në Gjako, njerëzi, kishin ardhur. Edhe kanë kuptu që Amerikani ka hapur kishën edhe kanë shku. Qëfar është? Dëse shpale vetëm Zoti është i dashur. Mesaj nuk është biblik. Mesajë krishterimit është se Zoti na do, kështu që ne duhet të ndajmë dashurinë e tij te kumbe, te bota.
Me fjalë të tjera, mesazhi krishterimi është të shfaq lavdin e Perëndisë dhe të lartësoj emrin e tij në botë. Zoti na jep shpëtim. Por jo për njerëzit, por për emrin e tij të shenjtë. Shpëtimi ynë është për lavdin e tij. Shpëtimi ynë është për lavdin e tij. Prandaj ne duhet të jetojmë për çlirimin e tij. Dhe nëse kjo nuk është në zemrën tuaj, i lutem, mendoni përsëri, nëse besoni se Zoti është krijues juaj apo jo. Jezusi erdhi në këtë botë për të na shpëtuar. Por Jezusi nuk erdhi vetëm për të na shpëtuar, por për të lavdëruar Perëndin. A më të lexojmë bashkë? Jezusi nuk erdhi vetëm për të na shpëtuar, por për të lavdëruar Perëndin. Lexojmë, Gjoni kapitulli 7 në vargun 1 së bashku, Jezusi tha këtë gjëra, pastaj i ngri sy të drejtë qelit dhe tha, o atë, ora ka ardhur për lopëto birin të, se edhe biri vinë të të, biri vinë të të, për lopëto. Jezusi jetoj gjithashtu për lavdin e Perëndis, dhe ashtë pëse ajna shpëtoj është që edhe ne të jetojmë për lavdin e Perëndis. Lexojmë bashkë, Gjoni 22, vargu 19, i tha këtë fjalë për të bërë të ditur se me që vdekja ai do të përlokon të Perëndis. Dhe ashtu se ai ka i tha këto, i tha, ndiqë. Me që vdekja ai do të përlokon të Perëndis. Dhe si i tha këto, i tha, ndiqë. Nëse ne duam të ndjekim Jezusin, ne duhet të kemi vendosur ne me natyrën e Perëndit. Amen. Jo vetëm vetë. Jezusi i cili e bëri Pietrin të shepull, e bëri atë të jetonte një jetë që i jepte lavdi Perëndis. Të beson, besimtar, që beson në Jezusin, dhe ndjekin atë, ty e të jetë për lavdin e Perëndis. A keni plan? A të e plan ju i për këm? A shkollë në shkollë, punë, për këmë?